Tirana sot në fakt shënon -5.4 gradë në qendër të Tiranës. Temperaturat më të ulta, të cilat ne tham edhe dje priteshin në zonat verilindore dhe në fakt në Verilindje janë shënuar edhe vlerat më të ulta -16, -17 në zonat të thella të fshatrave. Mund të shkojnë, mund të jenë edhe më të ulta. -11, -12 kanë qenë zonat juglindore. Pra shikohet në fakt që situata, kjo situatë këtyre vlerave të mos ketë shumë ndryshime dhe gjatë ditës së diel. Nëse pritet kemi një rritje të lehtë të temperaturave në vlerat maksimale, duke qenë se do të kemi të pranishëm her pas here dhe kthjellimet, rrezatimin diellor. Ndërkohë pritet që i ftohti të ndjehet më tepër si të thuash në zonat të cilat janë problematike nga ngrica. Nga e hëna dhe deri në fundin e javës tjetër, do kemi një rritje të lehtë graduale. Që do të thotë, dita e hënë do sjelli një rritje me 1-2 gradë, dita e martë sërish një rritje të lehtë me 2 gradë, duke bërë që ditën e mërkurë e gjithë ulëtësira perëndimore të kaloj në vlera pozitive, temperaturat e ulta të mbeten prezent, vetëm sot dhe nesër dy ditët, janë dy ditët më të ftohta të dimrit deri me tani, pra shikohet të mos kemi rreshje deri në mesin e janarit, pra shikohet që temperaturat të rriten në bregdet dhe në zonat e ulta që nga java tjetër duke filluar nga e mërkura, ndërkohë zonat malore do mbeten në vlera negative, megjithëse do mbeten në vlera negative, do të jenë rreth vlerës -6 apo -7.